Vion të shtohet misteri lidhur me atë që synojnë të arrinë Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj me Komisionin e Famshëm Antikorrupsion, donse që drejtësia e bojkotoi dhe ata nuk kanë asnjë vot për ndryshuar ligjet kyçe të drejtësisë. Puna e këtij komisioni vjen pa ndaluar dhe në fshehtësi të plot. Ajo që kanë gjallur dyshime është një mbledhje e zhvilluar dje pak para seancës plenare, mbledhje e zhvilluar skutave. Siç shihet në foto që ka shpërndar Kuvendi, takimi është mbajtur në një dhomë te godina ku mbahen seancat plenare dhe janë marrë shpejt e shpejt një sër vendimesh pa transparencë. Mbledhja nuk është transmetuar nga Kuvendi, teksa po ashtu gazetarët nuk janë lejuar që të jenë prezent, pasi vetë mbledhja nisi në mënyrë të fshehtë. Ndërkohë, vetë Kuvendi njofton se sekretariati teknik i formoi mbi draft dokumentin analitik, jo përfundimtar, të përgatitur nga grupi ekspertëve të nivelit të lartë, i cili përmban një draft analizës së situatës aktuale në të tre fushat objekti punës së komisionit: mirëqeverisja, antikorrupsioni dhe sundimi i ligjit. Për këtë draft thuhet se është në punë sipër dhe do u jepet ekspertëve para se të marrë trajt përfundimtare. Ky draft është thelbi i këtij komisioni dhe ka terë të plot për të. Nuk dihet kush po e harton, si po hartohet e të tjerë. I vetmi njoftimi i Kuvendit është se draft dokumenti analitik bazohet kryesisht në vlerësimet, gjetjet dhe rekomandimet e shprehura në raportet e BE-s, si dhe një sër raportesh e dokumentesh të tjera zyrtare vendase dhe ndërkombëtare. Draft dokumenti analitik është një material voluminoz me 12 komponent, kapituj, dhe me rreth 29 komponent, por pa dhënë detaje. Pashtu, theksohet se më pas, Komisioni shqyrtoi tre vendime të natyrës organizative, përgatitur nga sekretariati teknik, të cilat u miratuan nga antarët e pranishëm në mbledhje. Më konkretisht, vendimi i parë lidhet me miratimin e hapave për organizimin e procesit të konsultimit publik, sipas masave të propozuara nga grupi ekspertëve të nivelit të lartë dhe sekretariati teknik, ku përfshihet organizimi i tryezave tematike publike, forumeve të dialogut qytetar me fokus çështjet e ndjeshme për qytetarët, konsultimeve me grupet e interesit, përfshirë edhe institucionet shtetërore dhe agjencitë ekzekutive elizbatuese, si dhe konsultimi i draftit të dokumentit analitik me ekspertë dhe konsulent ndërkombëtar për të marrë vlerësimet e komentet e tyre lidhur me përputhshmërinë me standardet ndërkombëtare, si dhe reflektuar përvojat më të mira ndërkombëtare në këto fusha. Vendimi i dytë lidhet me miratimin e ndryshimeve në përbërjen e grupit të ekspertëve të nivelit të lartë. Vendimi i tretë lidhet me miratimin e listës së ekspertëve dhe konsulentëve të jashtëm ndërkombëtar, të cilët do të atashohen pranë komisionit për të mbështetur dhe kontribuar në përmbushje të objektit të veprimtarisë së komisionit të posaçëm. Për këto dy të fundit ka zero transparencë. Pse komisioni ka ndryshuar përbërjen e grupit të ekspertëve? Kush janë emrat e larguar apo të rinj? Pashtu, edhe për ekspertët e jashtëm nuk dihet asgjë. Pra duket qartë se kemi të bëjmë me një skenar ogurzi. Mbledhen 4-5 deputetë aty dhe diskutojnë mbi fatet e vendit, pavarësisht se nuk kanë vota. Ndërkombëtarët ua kanë bërë të qartë se duan transparencë dhe mbi të gjitha, gjithë përfshirje. Drejtësia po ashtu i bojkotojnë në blok dhe ata vjojnë. Pse?